Marrëveshja mes shtetit italian dhe atij shqiptar për përmirësimin e shërbimit në spitalin e traumës ka nisur të implementohet 8 vjet me vonesë nga autoritetet shqiptare, duke u mohuar pacientëve një trajtim më të specializuar për shëndetin e tyre. Në këtë përfundim del kontrolli i lartë i shtetit, i cili pas një auditi të zhvilluar në qendrën traumatologjike kombëtare, thotë se ligjvënësit shqiptar kanë bërë ndryshime brenda marrëveshjes pak para ratifikimit në kuvent, duke shmangur kështu konsultimin me hallkat ligjore për këto ndryshime. Marrëveshja e cila u firmos në 2000 6-ën dhe supozohet të hynte në fuqi në 2007-ën, ka nisur të implementohet në 2015-ën. Në raport del në pas se makineritë janë vënë në punë jo sipas procedurës, duke e bërë përdorimin e tyre të pamundur për pacientët, gjë që sipas audituesve ka rrëzuar edhe objektivin kryesor të bashkëpunimit mes dy vendeve. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, edhe pse rezulton se pajiset janë ndezur në 2015-ën në shkelje me rregulloren, autoritetet shqiptare nuk kanë në gjendje asnjë proces verbal për përdorimin e tyre, si dhe nuk janë listuar defektet që kanë ndodhur përgjatë viteve të fundit, duke lënë të paqartë efektin që kanë pasur në shëndetin e popullit. Programi i cili financonte spitalin e traumës me 5 milion euro nuk ka ngritur as komitetin drejtues, një mekanizëm i detyrueshëm sipas marrëveshjes, i cili duhet të vlerësonte dhe monitoronte gjithë punën, por edhe ndarjen e menaxhimin e parave. Për këtë shkak, citon raporti, sistemi ka dështuar të analizojë mënyrën e ndarjes së punës, por sidomos përcaktimin e buxheteve, ndaj parat zyrtarisht nuk dihet se si janë shpenzuar. Një tjetër shqetësim që ngrihet nga auditimi është fakti se personat e autorizuar për të firmosur vijueshmërinë e marrëveshjes janë ndryshuar plot 5 herë, fakt i cili nuk është vendosur në dispozicion të Ministrisë së Financave. Kjo gjë sipas raportit ka sill rritjen e riskut për penalizime të mundshme për palën shqiptare, si dhe vonesa në pagesat e kontraktorëve.